Radio Vlera. Intervista e javës. Mysafir poeti Halil Zani. Mirëmbrëma të dashur dëgjues, kudo që jeni, mirë se erdhët në valët e radios uaj, mirë se erdhët në Radio Vlera. Urojt jeni mirë kudo që jeni, urojt keni kaluar një ditë bukur dhe uroj shpresoj të kalojmë bukur këto 2 orë sa do jemi bashkarisht deri në orën 22. Ja pra ku po takuhemi pas një jave në emisionin e rregullt të emisionin e intervista e javës. Dhe si zakonisht në Radio Vlera do sjellim gjithmonë njerëz me vlera, njerëz që vërtet kanë lënë dhe po lënë gjurmë në të gjitha sferat e jetës, edhe artist, edhe këngëtar, edhe letrar dhe në të gjitha aspektet. Kështu që edhe sonte e kemi vërtet një mysafir të veçantë, cilin e falenderoj paraprakisht edhe për gatishmërinë dhe për përgjigjen e ftesë. Dhe besoj dhe uroj që do të kalojmë bukur bashkarisht me të. Juve, ju falenderoj që keni zgjedhur këtë kanal për ta kaluar këtë mbrëmje të bukur bashkarisht. Nuk e di, po dëgjohemi, besoj që atje po të shkon mirë. Dhe kështu që unë po shkoj me prezantimin e mysafirit. Sonte e kemi pra poetin Halil Zani nga Skënderaj, dhe fillimisht para se t'ja po fjallin dhe t'a falenderojm, unë po shkoj po e sjell një biografi të shkurtër të mysafirit. Halil Zani lindi me 1952 në fshatin Polac të Skënderajt. Shkollën fillore e mbaroi në Polac e Skënderaj, ku e kreu edhe gjimnazin. Mbaroi studimet në degën e gjuhës dhe letërsisë shqipe në Fakultetin e Filozofikën në Prishtinë. Nga vitin 1974 deri në vitin 1976 punoi arsimtar i gjuhës shqipe në shkollën fillore të Qirezit, kurse në shkollën fillore të Polacit nga vitin 1976 deri në vitin 1983. Nga vitin 1983 e deri vetëm pak nga vitin 1983 deri në vitin 1990 punoi gazetar në Radio Mitrovic, deri atëherë kur policia serbe i dëboi me dhunë punëtorët dhe punëtorët shqiptarë nga puna dhe mbylli programin në gjuhën shqipe. Pas luftës së fundit nga një vit punoi në gazetën në përditshme, pra Drita, dhe 24 orë. Si dhe 2 vjetë drejtoj programin e Radio Drenicës. Jeton dhe vepran në Polacë të Skënderajt, momentalisht në mesa edhin në Skënderaj, gjithsesi, dhe por pos vjershav për fëmi, të cilat i botoj që nga vitin 1971 dhe e këndej në gazeta revistat të ndryshme që dilin Prishtin e Shkupër shkruan edhe humor. Me 18.10.1971 për herë të parë të gazeta Bat ka botuar tregimin me titull Kush flet në radio. Pastaj ka botuar edhe
në rilindje për fëmi, Pionier, Gazetën e Pionerve, Flaka Vllaznimit, Fatosi, Gëzimi, Thumbi, Zeri, Kosovarja, Bujku, Revistë për Bujqësin, Bujku pas ndalimit të rilindjes si gazetë ditore. Në shëndeti Kosova Trans, gazete kolektive të morri reviste humorit, pjesë humoristike e krimtari letrare janë transmituar në Radio Mitrovic, Radio Prishtin dhe vetëm mikën pak shkrimet, gjithsesi me shkrime të zhandrëve të ndryshme është paraqitur në disa libra dhe në një libri por ndalë drenush, vjersha për fëmi, Unë e babi mjeshtër vjersha për fëmi, në 101 qyfyret e Nastradinit, vjersha me motive nga anekdotat. Pak për Mahi, pak më shumë për një mendë, Mahi në vitin 2009, ecë e mos u bej nervoz, vargje me gjemba në 2010, borgjen e hangri qani Mahi në 2010, gjuha e zemrës vjersha për fëmi, E librit e të prekja e pikëllimit monografi bashkautor me Gjeladin Mjekun në 2013 me librin antësht mi akuzojnë sytë vargjët me gjemba. Mandej e ka vazhduar, ka shkruar edhe librin Hala nga Prevala, vjersha për fëmin 2018, epigramën 2018, i një të gjallë në mes nesh vjersha për kushtuse në 2018, gjuha e zemrës në ribotim i plëcuar, 2019 kush me shëron vjersha për fëmin në 2021, është antar i lidhjes së shkrimtarëve të Kosovës, jeton dhe vepron në Skënderaj, ka në shtyp librin e 15 me 71 autor me temë për mërgimin që e boton me rastin e 71 vjetorit të lindjes. Ka marrë shumë mirë njohje në takimet të ndryshme letrare. Andaj, pa humbur kohë, ne do i dëshiroj mirëseardhje mysafirit, mirëmbrëma, mirë se na erdhe, miku Alin. Mirë mbrëma, mirë kuagim. Mirë mbrëma të gjithë dëgjuesve. Besoj që janë shumë. Të them thojza, ne nuk jemi pushtuar si shqiptar, po kemi pushtuar botën me njerëzit tanë deri në Australi, Kanada e ku jo. Përshëndetje për të gjithë ata që janë sonte në valët e Radio të Vlerës dhe janë me neve. Faleminderit shumë, i përshëndesim edhe ne ju bashkangjitur këtyre përshëndetjeve tuaja. Shpresoj të kalojmë bukur këto orë sa do jemi bashkërisht edhe një herë në emër të gjithë dëgjuesve të shumt që i kemi. Falenderoj për gatishmërinë tuaj dhe për kohën që do ndon bashkërisht me ne dhe me dëgjuesit. Unë ju falenderoj për ftesën dhe për kohën që keni rezervuar për mua. Është kënaqësi ime të jem me dëgjuesit tuaj, të jem me ju si mik i vjetër. Dhe pa hezitim, unë jam në dispozicion për ju në këtë orë. Më faleminderit shumë. Lil, ne do po të thamë kështu se edhe pse jam ai vjetër, më kam etash, ne jemi miq. Besoj që na shtasprish punë her pas here nëse gabon. Jo. Po për dëgjuesit e shumë të cilët po na ndjekin, shumica të njohin sepse ke dikun në gjysmë shekull krimtari. Dhe me thonë më zgabusha, dikon 50 vjetë vesh popor... Nga 71 ishi e këndej. Po, dhe me thonë para... Po, atëhere, ne do shkojmë, këthejhemi të kë polaci jutë atje, të kë fëmeria e Halilit në atë ku, pasi që fëmeria jutë pasyran edhe gjendjen përgjeshme, besoj edhe të asaj kuhe të Kosovës në përgjësie, neve në drenicë e ndë mataron pak se viseve tjera. Kështu që kësha pas dëshirët të këthej pak në retrospektivë, të këthej hemi pak të femiria, të këthej ma të në kujtime. Mi këllim, po. Unë më herët kam bërë kështu si gati me rim, femirin time në vargje. Dhe thotë shumë që kanë nga jeta ime, e pas taj do të shkëputim edhe pjesë tjera nga jeta, edhe nga krim të rria. Atëherë dhe më mirë. Fëmijëria ime në vargje, ishte fëmija e tretë, që prindrit më sollën në jetë,
isha i vogël sa xerja. Andaj s'maj mend apat krisur ma xerja, pas e kam kërkuar qumsht, por jo dhe buk. Nëna, nuk ishte police, por m'lidhe m'bëri tamruk. Unë reagova, besat e qapa shumë, kurse nëna me nina me vurin e gjumë. Urita nga dalë duke lozur në përhi, nisa të dalë edhe në përkujshi, e di se rralë hani mishë, kurse natën e madhe për bajram hani me dhe qervish. Vlaj më i vjetër shkon të në shkollë filore, unë isha kureshtar të shihja qruan të anjë fletore. Nuk kishim radio, televizor, as kompjuter, me top leckash luanim në verë, vedim qeri me kungu e metala, nga zhur ma jonë gjemën të mahala. Një pranë vere, kur mugulloj mali, babim tha, lumpë ne na u rridjali, mblev o pinga me baskia, një pal pantolona me vija, një fyll të mire brisk, dorëzën me lara, më tha, këto janë armët tua të para, milshoj lëpë në lendin, kujdesim tha në drejt huajt mos hyjnë, se është gjëna e bëjnë me gazi botës të pimë qumë është haram prej lopës. Në mëngjes, hien e matnim me këmbë, kur prenim thupra, i matnim me pëllëmbë. Në drejk pas kulacit, kur i hanim edhe qërshit, në borë e rëkullisnim, i rëkullisnim të psit. E mbaj mend mirë kalin kur e shalova, një dit në kokër shpine surzova. Babaj se mori vesh, kurse nëna mjeroj, me ujtë e vale me kru dhe më mjekoj. Kur bërej madhë, në moshën 7 vjeqare, babaj me blev 2-3 fletore, besave abetare, nënëm përculli e më tha u dhëmbar, më uroj u bëfsh u birë gazetar e shkrimtar. Kur hyri në klasë, mësuesi Hamit nuk e harroj kur. Thoshim vetë me vete, as han, as flek ky burr. Pa humbur kohë, ja nisë mësimit, a e madhe shtypit, a e madhe shkrimit, a, e b, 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 arjetëm dëri në zhë. Përtet, atëherë s'kishim lidhe që është qipja moduli, ishim barabar të gjithë njësoni me kokra pasuli. Limrin e përshi e borë, me robat e hola, por as njerë nuk ndashin nga shkola. Atje e gjenim gja aliun e marines, që na imbushte tasat me qumsht Amerikës, pinim në resht, pritnim në resht për një got uj, a i vajzat i freste, bardok, syk, ftuj. Kujtohet kur pat ardhur një gjip nga qyteti, ishte shoferi veti treti, na than fmi mos u friksoni, sot një film do të shikoni. U erzuan dritaret, ne u bëm sy e vesh, tanket i pam në mur, mu duk vinin drejt nesh. Atër si fmi, në vitin 60, pata kontaktin e parë në gazet, në shkollë në asulli një njeri, e lexonim rilindjen për fmi. E për rilindjen, më vonë pata shkruar edhe një vjersh, me rastin e ridaljes në vitin 1999, kur unë bëll me 5 korekt 90-ën, edhe rilinja dhe mjetet tjera të informimit, radio televizioni i Prishtinës, radio e jonë ku punonim ne, e kështu me rrath. Faleminderit shumë Lil se na i solle, vërtet në ke sjellë femirin shumë bukur edhe në mënyrë artistike, po gjithsesi besoj që nuk ka qenë edhe jo aqe letë, po femëria është femëri, pa mërë parasysh, është e rënda vështirë për fëmijët, nuk dëgjojnë për hallet fort. Me gjithatë, si do të thotë ju keni pas shkollën, besoj që nuk e keni pas afër, mos gabofsha keni qenë te shkolla e vjetër atje. Po, shkolla jonë ka qenë, ku janë tash lagja e Ngucatëve, afër Shtuticës, ka qenë një shkollë jo e madhe, për aqë numër të nëzëndve që vinin nga Polaci, Kryshevci, Marina, Shtutica, Dashevci, edhe Polaci Ri, një fshat me kolonistë aty që ishte pranë shkollës. Dhe me siguri shkolla është ndërtuar atëherë për malazezët, edhe aty ne vijon një mësimet. Ka qenë shumë largë, ka qenë edhe nuk ka pas rrugë, nuk ka pas kurfarmjetësh transportit, hynim arabe, libadheve, dhe është interesant atëherë sfinët kanë qenë më ndryshe. Ka pas shumë të reshura, ka pas borë, ngrica,
e besa edhe veshmbatja ishte krejt tjetër. Kujtohet, të reshura kishte shumë, aty nën shtëpit tona janë livadhët që shkojnë deri te Urehoti që i themi ne, edhe shumë të ne herëve nga Vishta deri Kapronvera, hyrnim do një boq, apo kalonim në për atë kanalin me ujë deri te Ura atje, pas taj këtheshim në drejtimin e shkollës. Ishin ditë të rënda, por ne kishim një qëllim që të mësojmë, të krymë diçka, të bëmi dikushi, edhe kemi pas për fat një mësues shumë të vyeshëm, ka qenë mësues e Hamit, si që përmende edhe në vargjët e mija. Në atë ko, në vitin shkollor 1960-1961, në fund të tabelis vendoste në letër të Hamerit, ashtu quaj e letra e fort, në ato shkronjat, si pas radhës që i mësoni nga abetarja, i ngjyroste me ngjyrë dhe na thoshte, kjo është për shembull A e madhe shtypit, kjo është A e vogël e shtypit. Ashtu të gjitha shkronjat. Dhe është interesant se ka pas shoqet Krushevçit, që më kujtohen edhe tash me emër, po edhe të shotrave tjera, shumë nxënës kemi qenë shkëlqyeshëm që kemi dalë nga mësuesi Hamit, e aty kemi mësu një 3 vite, pas taj kemi arë në objektin tjetër këtu të, në mes Polacit edhe Krushevçit. As këtu nuk ishte shumë afër, as këtu nuk ishte rrugë, në për Hara, në për Megja, me Balt, po, ashtu ishen tjetë atë kushte, ishen të gjithë, shokët dhe shoqët njësaj, nuk ishim të një privilegjë, dikush më mirë, dikush më dobët. A dhe më thë që besoj që ndoshta edhe këto të quajmë shtu sfida si fëmi të kënjëri ju ndikujnë më vonë dhe besoj që kanë ndikua dhe të ti frimzimit, të frimzimit ashme me gjithë atë kujtuat kur ke qenë fëmi, a ke pas në e ndër tjetër apo qka ke menduar që sepse zi zakonisht e fëmi ne ndërënëm ndrojmë të bëhemi dikur. A ke pas këtë ndër, apo ke pas në e ndër tjetër gjatë nëse të kujtë? E tash atje në vargje e përmenda për gazetare shkrimtarë. Në librin e parë, votuar me 1996, në fillim kam vargjet me titull Do të bëhem poet. Njëherë moti në një hartim, shkrova se do të bëhem poet, dhe shkruaj për bukurit e vendit tim, t'i lexojnë fëmijët në gazetë. Dhe një mend kjo punë me hyrin në gjak. Fillova të shkruaj vjersha për fëmi, shkruva për të riu në përmalësorin plak, e për ata që flijuan, jetën për liri. Motivet poetit nuk i sosen kur, ato i vi në gjdo kohë e vend. Duhen lapse letër për t'i shkruar, sepse të gjitha nuk mbahen në mend. Pastaj, ishte fjala të kushtet e shkollimit, kushtet e mësimit. Ne, deri 1962-3, nuk kemi pas as rrymë elektrike në fshat. Duhem suar me të lampën me vajguri, që shpesher në nxjeshin edhe hundët. Dhe fjallë pas fjallë, po vim të një frymëzim që lidhet me këte që folja. Si lindi kjo poezi? Një natë me agjen ishim në odë, dikur vonë ram për të fjetur, atë shpejt të zuri gjumi, dërsa mua më kishte tretur. Dhe ashtu duke menduar u frymëzova për një poezi, pra një kisha lapse letër, po dritën zguzoj atë ndezë për ti. U ktheva ka drita e stufës, fillova të shënojnë letër, kur pa dashur prej kamashën, ajo rraploj në stufën e vjetër. Heshta si kur t'isha fjetur, e a im kërkon të me duar. Hej, sa keshta flakë një për im, shih sa pusht pas ka shkuar. Unë grita me lapse letër, pak si i turpëruar, i tregova të vërtetën se një vjerë shisha duke shkruar. Lëmë të valëndirë shumë. Vërtetë, thashë që tek njeriu lën gjurmë shumë fëmiria, as më tepër tek poetët që shkruajnë për fëmijë, sepse vërtet krijimtaria për fëmijë, jo që e themi ne, por e kanë thënë edhe mjeshtrit e mëdhenj, është shumë e vështirë, do të thotë për me shkruajt për fëmijë, edhe për ata dhe është numri i vogël i krijuesve
në krahasim me zhandrat ose me poezit dhe me tjerat. Po gjithsesi po derisa të lidhem prap këtu ku patëm bisedën në klasën e 5, prap kemi pas fatin ta kemi një punëtor shumë të zellshëm, shumë të mirë, i përkushtuar për punë me nxënës. Ai na i ka ligjëruar të gjitha lëndët, madje edhe frëngjishtën të shakupu, i din arsimtare se i di edhe gjuhën frëngë. Ai ka punuar shumë me ne, na kanë ditë të lexojmë shumë. Ato libra që ishin atëherë në bibliotekën e shkollës, shumë libra të përkthyer nga shkrimtarët të Jugosllavisë edhe tuaj, edhe aty kanë nisë ato gjitët e pare që edhe ne të bëjmë do një vargë. Pastaj e përmenda atje takimi me Rilindjen, me atë faqen e fëmijëve, në vente gazeta, në vente falas në shkollë në shpërndanin, edhe me zi pritim të martën shumë herët ka njës të botohet e faqe, edhe ishte që një shkollë e jona për neve aty, e pastaj herët nisëm që edhe ne të bëjmë do një vargë. Është interesant, botimin e parë në revistë, në revistën BAT, e kam si gjimnazist, dhe atë ka qenë të regimi kush fletë në radio. Pata përshkruar se si fëmijët luen me ato kutit, lidhin me spag, largohen njeri për tjetrit, flasin me njeri tjetrin, thonë ne po flasim në radio, pastaj kam përmend aty se duhen val, duhen marci, duhen transmetuesi, duhen ato mjetet që i dinim atër, edhe kështu, sikur një ëndër që kishat që edhe unë një ditë do të flasë në radio, pa ta bërë shkrimin, tregimin, kush fletë në radio, i botuar në bankat e gjimnazit. Prej atëherë, edin, kemi pas të botuar në shumë revista, gazeta dhe në faqe ku ishim bashkë, unë Ismet Tahiri shumë shok tjerë, po fatkeqësisht janë djegur të gjitha, unë i kumë pasrujt numrat e pionerit, gazetes pionerve, Zërit, Rilindjet, i kam pas lidhur me kujdes, por gjitha i mori libra, edhe këto libra që i kisha në bibliotekën time, dhe fatkeqësisht ato shumë për i tyre, nuk i kam askund, pas luftës ndonjë fletore, apo dikush që i ka shpëtuar që këtë libri i parë kam gjetur në Mitrovicë, pastaj të një djali agjes, e ndoni aty këtu dikush që i ka ditë edhe përmendshëm, i ka diktuar veshët, dhe u deshtë të nisim nga e para pas luftës, botova në vitin 2005 librin e dytë me vesha për fëmi, unë e babi mjeshtër. Lili, faleminderit shumë, por na kanë arritur edhe disa përshëndetje në redaksi dhe na shkruan në Miftar Goshi, mësuesi nga Heidelbergu i Gjermanisë, thotë përshëndetje. Faleminderit shumë, edhe ne përshëndesim nga Skënderaj, edhe nga radioja e juaj. Përshëndetje moderator Agim Goshi, thotë dhe poetit e nderuar Halil Zani. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Miftar. E përshëndesim mikun Miftar. Na ka përshëndetur edhe një kolege me ka radion në Prishtinë, është Kimete Bugujevsi, me radio Shoqënia. Thotë përshëndetje. Përshëndetje Rëtoja Vlera, thotë përshëndetje Agim Goshit, lumë për këtë prezentim me këtë video të bukur, suksese, përshëndetje edhe mesafirin tuaj, poetin Halil Zani. Faleminderit shumë, edhe ne i përshëndesim për zemërsisht. Na shkruan edhe një dëgjuese e rregullt është nga Zürihu, Makë, thotë përshëndetje Agim Goshi për mesafirin e nderuar dhe shumë të respektuar, gazetarin dhe poetin Halil Zani, jemi të nderuar që jemi me ju respekt. Faleminderit shumë, përshëndesim Makën edhe ne, shumë faleminderit. E falenderojmë dhe juroj qasë të bukura, por na shkruan edhe një kushëri i yti dhe vendasi imi, Bekim Zani, thot përshëndetje nderuar Agim Goshi, njëri të përshëndesë mesafirin e nderuar e shumë të respektuar kushëririn tim, Halil Zani. Faleminderit për Bekit, faleminderit shumë. E kemi edhe një kushëri tuaj tjetër, poetin në Norvegji, Nasër Zani, që li shkruan përshëndetje Radio Vlera. Ju që i sëllin njerëzit me Vlera, falenderoj Bacin Lili që sante je bashkë me ne. Respekt për... Faleminderit Vlashko, unë i them Vlashko, është djali i Bacit Syl, është i miqës tim,
që heret kanë dalë jetojnë Mitrovic edhe si fëmi, me biciklet kam shkuar shumë herët e ta dhe kujtohet ajo pjesë e lagjes që ta shqiptoni Lirida, ishte me shtëpit rralla, ishte një farë pjesë e bëjë si liqe dhe këta shqipni në saj dhe knaqeshin. Dhe Mitrovicën e di kështu dyqysh si një vendlindje dytë, si qytetimin. Po, nëse vazhdo në respekt për ju dyve, njerëz me vlera, jene juve, dëgjuesve ju përshëndes edhe dëgjim të këndshëm, thot në fund të shkrimit. Faleminderit shumë, përshëndetje edhe për neve, edhe prej neve. E përshëndesim edhe ne dhe më të vërtetë kemi shumë shkrime nga Mitrovica, na shkruan dëgjuesi i rregull Tysen në Kaçiku, thot përshëndetje, mirëmbrëma, thot Agim Goshi me mysafirin tuaj. Që e keni në studio, thotë dhe kaloni sa më bukur. Faleminderit shumë, përshëndetjet për zemër të dhe Leona ime. E përshëndesim edhe ne, një përshëndetje na vjen edhe nga një dëgjues tjetër Jaher Berisha, thotë përshëndetje për poetin, miku shkrimi. Më të vërtetë në live stream ikun këtu në Facebook shkrimet, po më vjen shumë keq se ka shumë përshëndetje na shkruan edhe një dëgjues tjetër nga Zvicra. Faleminderit. Nga Zvicra Dete Ahmeti thotë përshëndetje zotëri Agim, përshëndetje për dëgjuesit prezant, përshëndetje për poetin e nderuar Halil Zoni, ju uroj të kaloni sa më mirë. Shumë faleminderit dhe po ndihem shumë mirë në mesin e këtyre dëgjuesve dhe i përshëndes përzemërsisht edhe nga Skënderaj. Të morra kohë pak Lil, po shkojmë edhe me një përshëndetje nga një poete, një krijuese Leila Hoti, është vendosja jonë, shkruan përshëndetje. Faleminderit Leila. Jemi i njohur bukur moti, ajo vjente në Polac shpesh. I kujtohet Lejles një ultim i ynin nga Polaci për në Skënderaj në për borë. Ishte një dit e ftohtë dhe me borë. Lejla nuk ka arruar. E përshëndesë edhe unë e përzemërsisht. Thot të kështu përshëndetje Radio Vlera, përshëndetje Agem, përshëndetje edhe mysafirin e ndëruar Halil Zoni. Shumë faleminderit. Përshëndetje edhe prej neve. E përshëndesim gjithë, me ne është Miradje Fazliu, më ndë janë edhe shumë dëgjuesjarë që janë duke në ndjekur, me ju kërkoj falje që s'muj, pësante është edhe një vendasë yni, një kushëri imi tashmo, Aslan Gashi, mësusin Aslan që ka punuar në Mosgavosha, dikun, edhe në kuvend komunale, dikun po. Faleminderit, po, një imi me Aslan, një imi po, kur moti, e përshëndes, a i dëshëroj shëndet mirë edhe gjithë mirë atë jetë. Na përshëndet, e përshëndesim edhe na, dhe të vërtet, jo që kam kushëri, por një njeri shumë me vlera, e përshëndes, e falenderoj që është me ne. Na shkruan edhe miku Bajram Osmani, që jetën në Sloveni, nga boksi, shkruan mirë mbrëma, përshëndetje për gjithë dëgjusit e rëtëve vlera, përshëndetje për ju Vagim dhe për poetin Halil Zoni. Shumë faleminderit me Bajramin, edhe me Bajramin një jemi bukur herët, që nga vitet kur kam punuar në Qirez dhe përshëndes për zemërsisht për tu. Shumë faleminderit. Gjithashtu është edhe Halim se Veliu me ne, e përshëndesim edhe Halimin. Vërtet janë një familje mirë, kam respekt. Halimi është një familje shumë të respektueshme. Janë gjithë të bitë e shëfqetit, janë gjithë të mirë, të respektueshëm, kushit mirë, edhe gjithmonë kemi kaluar mirë me ta dhe janë përshëndetur për mirë gjithë. Përshëndesim Gjemile Qerkina në gjithashtu, më dhe këshumë, shumë dëgjusë, mështë t'ju lodhi dhe juve dhe dëgjusëve, po ne mund të vazhdojmë, apo nëse dëshiron pak pushim, mund të shkojmë edhe me një pikë muzikore, për të rikëthyër për pak qaste, si të dushë, së shkër farë për të. Në regullë, si të dënë ju. Shkojmë me pak muzike, i përshëndes gjithë dëgjusë jenë me ne, i falenderoj shumë. Faleminderit shumë edhe unë i përshëndes e i falenderoj. Janë bashkarisht me Radio Vlera dhe ju uroj qasë të bukur. Agim, para se të shkosh të pika muzikore, unë shpesh e repërsëris kur bëjmë do një postim në Facebook. Po? Nëse e trajtu një tema, po bën një postim dhe nuk ka komentuës, ajo është sikur arma me shurduës, e qetë plumbin, po nuk ka jehon. Edhe komentet në shkrim, edhe përshëndetjet, edhe inkuadrimit të dëgjuesve në radio, për mua kanë një rëndësi të madhe dhe kanë një vlerë. Më të vërtet kemi shumë shkrime, që unë i lash pa i lexuar që në shkruan edhe Merita Shala, është një dëgjuese, të mirë brëma, në shkruan edhe një me këjuni për bashket Hamit Kurti,
Thot përshëndetje nderuar Agim ty dhe adhuruesit e radiovlerës e në veçanti poetin e madh me vlerat larta Bacen Alelzani. Shumë faleminderit. Kam vend të ndihem mirë përveç vend ndihem mirë kur jam në kontakt me bashkëdëtarët, me bashkëvendësit, me poet, me poetë, me drejtues radiosh. Shumë faleminderit edhe ty për kohën që dhe për ftesën që më bërë dhe për kohën që rezervove për mua. Me kënaqësi gjithmonë të falenderoj ty, po më ne është edhe një dëgjues nga Kanadaja e largët, është Agim Zeqiri, që li shkruan përshëndetje Agim miku ty, poetin Halilzani, si edhe gjithë dëgjuesit respekt e kaloni sa më bukur. Shumë faleminderit, unë thash që nuk jemi si popull, nuk kemi pushtues, por kemi pushtuar edhe Australinë, edhe Kanadën, edhe Islandë, Irlandë, ku jo. I përshëndesim edhe Fatime Selimin, duke të shpërherë të parë, mos gabofsha, shkruan përshëndetje gjithve, respekte, gjithashtu respekt juve. Nezo Brahu thot mirë mbrëma për gjithë të dëgjusit e rëtëve vlera, gjithashtu përshëndetje dhe juve, një mbrëmjet bukur, Farushe Begollin, dëgjusin ton nga Gjermania, Zyra Qoqaj, i përshëndesim. Dhe shumë dëgjus kemi, por në kanë ikë edhe shumë shkrime. Një përshëndetje për Adem Berishën, një përshëndetje në adresojnë edhe dëgjusin nga Suedia, Ferat e Gjevahire Kaboshi, thujnë përshëndetje nga Suedia, Radio Lera, përshëndetje edhe juve në Suedi. Faleminderit edhe për fëqinjët e mi. Besoj se edhe këto shkrimet edhe përshëndetje në donje që në ik, pa e pa, pa e lezu, do të mbesin atyre, do t'i lexojmë me angje, me knaqësi. Ato ngelin atje dhe do i dëgjojmë pas do t'ju përgjigjem aq sa mundem të gjithëve. Shumë faleminderit. Atë shkojmë me pak muzikë Lili dhe dëgjues të nderuar, shpresoj që po kaloni bukur, çaste të bukura dhe në vazhdim. Thank you.
Fyem pas kësaj këngë, jemi drejt për drejt, Lil tash të largë, është hera parë që shkojmë kështu, në këtë formë dhe ja e gjeta dhe mënyrën nuk ishe duke shkuar me video, si dhe si tjetë të kërkoj folje. Hera vë tjera kërë shkojmë me muzikë, besoj që nuk jemi pas problem, besoj që po në dëgjuemi, sepse po, vetëm pak, Lil, mund është, Se kemi po veç fol. Kishte kjo zëri Nazmije Hoxhës, këngëtares i ndjerë, që kishte zë si bilbilit dhe shumë ka qenë këngëtare e adhuruar. Me dërtet po kemi pas muzikë, është interesante, është krijuar në shta, edhe kemi qenë kushte shumë shtira, por është krijuar shumë më vlera atëherë se sa tash. Tash jenë bërë që dhe gjashtë e komercializua dhe kanë fillua, tash dhe të shkojmë edhe tek qeshtja e poezis, dhe vim pas pak. Me gjithate, në shkollën fillore, nuk e di në atë ko, por në shkollën mesme, keni pas grupë literarë në atë ko, Malil? Po, në shkollët mesme, me ato kushtet që kishim, kemi ndjerë... Dhe tu shkendia, mos ka qenë... Shkendia të Dranicës. Bile, une e merja si tonë atyre letrëve që e shponin fletin, e pas taj me të shaptilografin shumë zoashin, në atë formatin A4, vetëm i jepnim një form të revistës. Ishte grupi letrarë dhe botonim atë revistë Shkendia të Dranicës aty, Kemi bëtuar edhe ne si gjimnazist, edhe nuk e di më vonë ka pas disa përpjeke që të vazhdoj të dalë ajo gazet, por fati i gazetave revista po dihet me përparimin e shkencës, me këtë teknologji, me këtë teknik, tash gazeta ditore ma nuk ka, ali më flasim për revista në Kosovë. Ja, nuk një farforme nuk paguhet, sepse tash njerëzit nuk përmorën, në telefoni kanë krejt, me gazeta, me gjitha, shtu që edhe lojmi po shpërndohat shumë shpejt, dhe me thonë, bëhat shumë i vjetër, për më ndojnë një lejmë nëse kanë duhet sonë të ndjerë nesër në gazetë, është i vjetër, kështu që edhe kjo teknika e ka dhe një onë, ka onë pozitive, ka dhe onë dhe veta negative, besej. Po, ndrysh është të lexohet një libër kërë ke para vetës, ndrysh është kërë lexon diçka në internet në faqet ndryshme. Ne vetëm na ka përshëndetë edhe Fazli Ferati, dhe thotë përshëndetje për juve, krijues të Mirfeld të letra. Jaklina, faleminderit. Edhe kjo është një poet, një njëri mirë, edhe pëse s'kom pas kontakte që ndrej me te, kom për cilë në për Facebook e përshëndesim. Mjafti vjushëm. Po, një përshëndetje shkon edhe për Ganimetit të planin dhe gjusën e regullt edhe kështu me radhët vetëm, Në shkruan edhe Zyra Qoqaj nga Prizreni, për shëndetje për juve, Radio Vlera. Unë faleminderit. Agim Gosh edhe për të ndëruarin poetin Halil Zani, respekt për juve. Faleminderit shumë, për shëndetje edhe për meje. Në meni është edhe nejmë Zhinë Potoku edhe kjo Muzgabo Sharkrius, poet, për shëndesim. Faleminderit, mirë mirë. Po, në këtë mënyrë po komunikojmë kështu me dëgjuesit, me miqt, me shokët, me shoqet. Edhe Abdyl Sinan është me ne, Abdyli ka intervenu, diqysh me të thirë ty. Faleminderit shumë. I thash ju të zanë tjeni, i thash kështën, ju thash këni qef minimu të juvit, po mos më diktu. Po jo, e kam respekt për Avdylin, e kam me këtë vjetër, edhe përshëndes, shkruan përshëndetje për juve Agim, edhe për kushëririn tim poetin Halil Zani. Unë për vetë i respektoj ata kushërit atje, ka qenë edhe një Halil i vjetër atje, që e kam dashë shumë, edhe i respektoj këta kushërit tanë atje, që mbajnë Bjemra, Shabani, Nura, Musliu, Sinani, Avdyli, nuk e di, sa mbjemra të kanë, kështu mbjemra nga gjyshët për mduke. Po, nga përëndrit gjyshët dhe më siguri kanë. Po, ata janë dzanë, janë kushërit të mitë, janë vlezër të mitë. E di, në shkollë, mos nga bosha, ka është të jërë kë, Avdyli,
Jam duke gjatë sinoni apo zoni. Nuk jam sinoni ka qenë. Po vazhdojmë. Kur shkruanim, përpara të kujtohet ty na vente honorari. Po. Njëherë na vente me postë, pastaj hapëm gjirllogari dikur kur e morëm vesh që vinë pare, hapëm gjirllogari. Po kur i bënte postieri, ka ndodhur njëherë ka shku te Alili Plaka ai kushërin ndjes pas. A i thot, jo, do të në nëshu i vjesha, po është një djallë atje të kajtas, do të në polas, të ati që aja porët. Që sa njëri e mirë, do më thonë, nuk i kanon. Jo, jo. Po më pa ndodhë edhe një kushërin një herë kështë pas botu të tafkusuri, e ka që një ide, të edhe që i paguishin në atë ku, edhe më kanë pasu në namë në tamë për mjadho se s'kështë e gjërë logariaj, po më kanë shkryjt që është jenë porët. Me dërtet, kanë qenë të regullu në disa gjona të ashtë të mos pak, unë kështë për këto... A, jo, jo, jo. Edhe shkojmë, Lil, vazhdojmë. Atëherë, dhe të të më siguri edhe në grupë letrarë atje kanë ndiku, pa ka shumë për më zhjurë ato ndjenja tuaja gjithësëse, dhe për me dalin pa talente e juaj në shkrime. Edhe kush ka qenë, nëse ka qenë dikush, ose ke pas në dëni përsen, që në fillime të uja pa ka shumë të kanë dimu, ose në ashtë ta në njërin direkte, je mënu një farfor me ndjek. Po, tashë, në gjimnazi kemi pasat revistën Shkendia të Drenitë, që më tonë të më shumë të kishte poezi për të rritur, më shumë poezi për të rritur, që për fëmi. Mirë po për shkolla ju ishin edhe revistët e gazetat që të gjitha kishin paqen e fëmive. Të kujtuat, deri revista për shëndetin, shëndeti e ka pas në faqen e fundit faqen për fëmi. Ka pas faqen për fëmi. Kujtuat, pa të shku njerë në zyre në kryqë që të kujnë Skënderë edhe po këshyri kalendarin që këshin vendosa ata aty, po këthej në në kundërt, vjesha jam. Do të amartë tash këtë kalendare, jo blej një kalendar që pare, do një utër të unë këtu e pas në një vjërë që se kam pa. Revistat, gazetat, shkrimtarë që i kemi lexuar, nuk është ndoshta keq të përmend se kur kam dhënë provimin e parë semestral në fakultetin e filologjisë në Prishtinë te profesori i nderuar, i madh, i dashur, Anton Qeta, kur më solli hartimin, pyeti ku e ke kryer gjimnazin, ai fleste një gjuhë shumë bukur, shumë të rrjedhshme, shumë letrare, i tregova, kush kanë qenë arsimtarët, profesorët tu, i tregova. Vërtet, ne nuk e dinim çfarë kualifikime kishin atëherë profesorët tanë që punojnë me ne, mirë po, kanë punuar shumë me ne. Më të vërtet ka qenë, jo për mburje, po ka qenë gjimnazia sa i kuhë, në Skënderaj, shumë i fort. Ka dhe në kuadro, na ishëm gjeneratë e dytë e gjimnazit, viti parë ka pas një paralele, pastaj shtohej ditë a ditës nga vitin vitë dhe bë, si pëtuar si një fakultet i asaj kuhë. Shumë i fuqishëm, dhe kërë kemë baruar gjimnazin, në fund, është dashtë edhe provimet e diplomës, provimet me shkrim, provimet me punu, me vizatime, me gjitha ato. E kështu kemi mësuar dhe prej tjerëve, dhe prej revistave, prej gazetave, prej librave, prej shkrimtarëve të mëdhaj që ishin para neve. Cilat kanë qenë poezitë e parë atë të treguve, poezinë e parë më zgabofsha, atë të bote që ke botu, po gjithsesi për tematika atyre, frymëzimi, po më intereson. Miku e kemë, ne përshkojmë në për orë letrare, përshkojmë edhe me karvanin e shkrimtarve, Agim Deva, dhe u them fmive, trive, kur mos ull me qëllim të shkruaj një vjersh. Nuk mund të shkruaj vjershën kur dush ti, por vjersha vjen kur dona jo. Vërtet. Dhe e kam thënë në një vend se vjersha poetëve, frymëzimet poetëve nuk i mësosen kur. Ato vinë e çdo kohë e vend, duhen lapse letër për të shkuar, sepse të gjitha nuk mbahen në mend. Të frymëzon diçka edhe e shkruan. Ja, për shembull, si e kam përshkruar në një ditë ose një moment me shi. Rreth si shtullunga u grumbulluan, pastaj filloi të fryej era. Sa pika shiu në tokë riguan, edhe bubullime si ndjej po tera. Këto janë vargje dikun gjimnazit.
Letra e gjithë të fluturën në qiell, dita u erë si të ishte natë, tashmë nuk dukej as i zjarrit i diell, vinin pikashiu në tokën e thatë. Më vonë, Ylberi u duk në lartësi, me ngjyrat e tij të bukura shumë, të zbathur dolën ca fëmijë, të futën në prock që u bë si një lum. Kështu, kur e sheh ato momentet e parashiut, edhe dalin edhe vargjet. Po pastaj, pas shiut, mund të thot poeti, asështë qudi, asështë qudi. Këndesh këll që djeli, andej rikon shi. Pastaj, në dy lugje u beri pi uj për një herë, e unë e di, në gjyrat më të bukurën nga djeli i merë. Këndesh këll që djeli, andej rikon shi, arku i Ylberit është një mrekulli. Do të përmend këtu një vjersh që kam shkruar kur isha në shkollën e Polacit dhe para shkollës që ishte një barak e drurit, shkollë e montuar, ishte një plek dhe ishte pusi, bunari, ishte Agja Murat ka lavrona të narën në gjithë me shkollën, me oborën e shkollës, dhe doli kjo vjersh e shkurt, një sorë në plep, në tokë shumë flet, buj kunar, tokë shumë farë, në qiel rrët zi, në tokë shumë shi, tash më shumë, ka ujnë ljom. Kështu doli një vjersh për vjeshtën, e nga të smuar pak nga rënja e gjithë të plepit, edhe nga lavërtari që e kisha aty afër. Falënderoj. Vërtet është interesante gjërat e vogla kur është më duket që poeti, artisti e sheh ato që nuk i shohin njerëz të rëndomt. Ndoshta kam gabim, po i shohin disa gjëra të vogla që është po e vërtet. Kur isha në Gjermani, një mëngjes ne flenim pak më gjatë. Mbesa e vogël vjen i bje derës tak, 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 edhe më thëtë zgjau se po argju nata, edhe aty për aty erdi strofa. Heret në mëngjes, më thret mbesa flëk gjata, zgjau që është nga gjumi se argjua nata. E pastaj për mos u ngelur borç dhe mbesave të djemve tjere, unë jashtoj edhe dy strofa tjera, që të mos u bëj hile mbesave. E, më vonë tani do të vi radha, me siguri do të bisedojmë dhe do të kemi rasteve të flasim e të lexojmë. Ky libri i fundit i kushtohet plotësisht krejtësisht mbesave e nipave që i kam 20, tu janë me fotografi edhe me vargje. Kush më shëron? Ky libër titullohet Kush më shëron. Njëherë biseduam, kur ishëm edhe si nxënës, edhe të fillorës, edhe të gjimnazit, edhe gjatë punës në arsim, kanë ardhë frymëzimet ndryshme, e tash ka pleqëria, kështu edhe me një përëmbesa, doli një libër i plotë. Bëvërdet është, janë një përëmbesa, unë e kam një vend atë bateri për gjyshin, edhe janë bateri neve që na mushin edhe na japin vullnet edhe na shtyrin me jetue. Por Lil, vetëm të lexeni përshëndetje që na vjen nga Hamit Zani, i cili shkruan përshëndetje Agim Gashi, e përshëndes kushëririn Halil Zani që ishëm bashkë prej femirisë deri tani. Shumë faleminderit Hamit. Është interesant se ne jemi të dytë kushëri, baba me babën e Hamidit kanë qenë djem kushëri të parë. Ne jemi rritë aty në një borë, nuk kemi pas as garda, as duvar, as dyrë të borit, edhe si qoban, edhe si nxënës, edhe në shkollim 12 vjetë, deri të gjimnazi, pas edhe në fakultet kemi studiu, edhe kemi banu bashkë në një dhomë. Dhe në fund, kur erdi radha që të shkojmë shërbimin u shtërak, këshkon para meje, dhe më shkruan letër, thot, e veç edhe u shtërin të kishë me kry bashk, edhe kështu krejtë kohën, po e kalujem bashk. Nuk vëmej shumë, dhe vjen më thirje për Shkofjelloka të Hamiti.
Kur e kryem atë pjesën si shkollë që ishte 5-6 muaj, këte e dërguan tolmin, unë ngele aty, po më shkruan prap, a, të të këshin me të pru knej tash. E mbaruam edhe një atë pjesën e parë, ta në ti po shkon kufi me Italinë tolmin, prap të amiti. Edhe sot jemi bashkë, edhe kur, asni fjalë të keqe, asni hitrim, asni problem me zvetë e mërit, bashkë edhe kur ishim të vegjel, natën e madhe, unë shkoj shatë e ta, nona ti ka një lukë halëm. Hajde tash të nona ime, të nona javën, e kështu, bashkë kemi lujtë, bashkë kemi qenë qobanë, bashkë në shkollë, bashkë në shtëri, bashkë po plakemi. I uroj tjetën edhe shumë shumë vite bashkë dhe kam respekt edhe në përhamitin e një dhe pëse s'kemi ne të shpesh, por gjithës e si më një mirë edhe një e përshëndes edhe në hamitin në ndëruar dhe uroj gjithë mirat. Edhe kemi shumë përshëndetin, një përshënd vërtete më një është edhe Fadeli Tashevci, me përshëndesim, Zejnir Shaboni. Falim dirit shumë. Mirlinda Mërina dhe shumë dëgjuhës që vërtete, po më vjen keqë që s'po muj me i përshëndet gjithë, asë me jam lëdhu emra, sepse janë numër i madhë, i falinderej për zemrës. Shumë përshëndetje edhe prej meje për gjithë ata dhe bashkë më vjen mirë që po na përcjellë, që po na ndëgjojnë edhe nëse po mund themi diçka që do avem këtë mbrëmje më të mirë. Ne kemi edhe shumë dëgjues që janë duke na ndjekur edhe në Shkobaj tek platforma radio shqiptare, kemi edhe shumë dëgjues që na ndjekun te radio vërtet te faqja zyrtare në Google atje www.radiovlera. I përshëndes gjithë ata, nuk i shohum. I shohun numrin e shtatë atyre dhe është numër i madh, por nuk i shoh kush janë ata. Kështu që këta që po i shoh këtu në Facebook po i përshëndes dhe i falenderoj edhe ata gjithë. Faleminderit për këta që po shihen, për ata që nuk mund të kthesh përgjigje, të gjithë janë përshëndetur prej meje. Po shkojmë te libri i parë. Si e ke ndier veten kur e ke ndier librin e parë? Do të thotë kur e ke pas në dorë pas shumë vitesh po. Atëherë në vitin 1996 kisha pranë vetes edhe disa fletore, edhe disa reviste, gazeta të asaj kohë që i ruaja dhe i bëra bashkë edhe i botova në një libër me titullin Ndal Drenush në Mitrovic dhe e kisha librin dur dhe prap më dukej mos jam ëndër, mos nuk është ky libri im. Ka të botuar dikun një 700 copë, më duke të gjitha, ku kam dhe njerëzve, falur, si kur edhe tash që bëjmë. Kopërtinën e këti libri ma pa të punuar Falas, miku Hamz Bimbashit, të cilën e falendrej shumë. Këto ilustrime tjere kanë zjera të nga shtyp shkronja. Në këtë libri në parë, e kam edhe një vjersh që desha të them, një njeri rendom që nuk shkruan vargje, qka do të thoshte nëse e sheh një iriq në thera. E poeti, thot diçka. Kur vjen vjeshtë, në tokë gjithë ka plot. Iriqin të rëkullisët bëhet si kur topë. Bëhet si kur topë në mes ferësh hynë, si friksohet borës as vëriut kur frynë. Vëriut kur frynë as acari që ngrinë, a nuk e dhe veshin, në dushke ka shtëpinë. Ndushke ka shtepin, a i ndrë në gjumë, kur të vje pranë vera, ushqim të ketë shumë. Kjo është për iriqin që e kam gjithë në thera. Më mështilur, si një top futboli, më mështilur në dushkë. Po, shumë, po e zi bukur në thashpore, që gjonat parëndësishme në shta për dikend, këri usit ja vret, syrin të aqojmë, për ja vret edhe shpirët edhe në gjerë vargjet. Atëherë, të falendereshëm, po shkojmë tek, dhe të të libri i parë, është prit mirë, edhe me siguri, së që të dhjo, këni ndijat klasin, edhe pse është në gjerë në pare luftës, dhe të dikon, në cilin vit ishte? 96. Vitin ime 1996. 96, dhe pse nuk ishte një, ta quajmë kështu një kohë
e librave. E librave edhe... Janë shumë e librave. Tash unë kam një mik, ka shtypshonin dikun 2-3 libra në ditë, ka herë që i botan. Brenda ditës dalin libra të autorëve shumë, tash teknika ka ecë përpara, edhe dalin kështu shpejt, edhe po shkruajnë njerëzit shumë. Në këtë librin e parë, gjem, e kam një vjersh, alfabeti gjuhës shqipe, është pak e gjatë, por kur ja vëjnë veshin dëgjuesi, e shë se se cili varg fillon me një shkronjë të alfabetit. Arta tha ta shkruaj një poezi. Beni tha, edhe unë jam dakord. Cili zot pajtoaj foli një syzi që ka përpresim, kja nisim që sot. Dhe kështu deri te zhëja. Trofe fundet thot, Gjemili doli para shokëve të vet, Ylberin vizatoj me lloj-lloj ngjyrash. Zell kushkanë të gjitha lëndët, zhvillon lehtë çfarë do të tyrash. Secilës shkronjë ja kam gjetur një varg që kanë një lidhshmërinë mes veti. Gjithsesi, edhe vargun po edhe porosin e kanë brenda, kjo është më rëndësi. Po. Lil, besoj që po dëgjohemi. Po? Po, mirë, shumë, mirë, dhe të thëtë është në regullë, sepse halapë e kam frikën që nështë po kemi ndë një prëngjesë, jo, krejtë është në regullë, e falen drejpë shumë, po thëtë Hamit Kurti, po Hamit Kurti bashkë, sepse më përzi parë me ishte Hamit Zani, thëtë Miku Hamit shtë, Hamit Kurti, pra Miku Hamit Kurti ka bo një pyetje Miku Alit. Do të një përmbledhje të ndën, ecë e mos u bë nervoz. Shumë je frymzuar nga Keku. Po tash a u bë burr i mirë Keku, apo mos u korruptu poeti? Në libër në ecë e mos u bë nervoz, kam edhe disa vargje kur në bënd të Keku 8-2, mirë po dorën zemër tash nuk janë ato reduktime aqë gjata. Besa këtu ku jam qytet nuk ka reduktime fare, është një merit e punëtorëve që edhe në këto orë, kur ne flasim këtu në domat ngrohta, punëtorët atje janë të teshirita, të qymyrit, janë të qymyri, janë të makinat, janë të furat, ata meritojnë vërtet të pagat mira, se nuk në lënë pa dritë. Faleminderit shumë. Atëherë vetëm te me siguri nga ky libër që mos u bëj nervoz, do të lexojmë diçka nga këto vargjet me gjembë. Mund të vazhdojmë kështu edhe nga libri i dytë që kam botuar me 2005. Në fillim ka disa vargje që kanë të bëjnë me lirinë, me luftën. Vargjet e vjershës më thanë deri ka fundi nuk e thonë atë qka këm dashtë. Më than lullet, na mërë në vjersh, se vjersh a donë behar. Më than bletet, gjibem ne pa lullet, vjersh a donë nektar. Më than fmit, na mërë dhe neve, se vjersh a donë rrit. Më than djeli, lullet, bletet, fmit, nuk bëjnë do të padrit. Më than shiu, edhe unë do të vi, pas tu i e erë. Si do të rritën lullet, si do të rritën fmit, kur të shohin Ylber, pa hapa derën lulleve, bledve, e fmive për njëherë, hyrje dhe djeli, e mora dhe shion, vjersha u bë Ylber, të thatrimi me pushken time edhe unë do të vi, ju asë një pa mua, farës keni vlerë, po spatet liri. Lëmë të Miku Alin, vërtet një pozitë bukur, dhe me mesazh të qartë kështu, dhe për fëmijët shumë e bukur. Po, na ka shkruar ai turë edhe çështë më keq që kërkoj folje, dëgjuesve që kanë shkruar në Viberin në radio, sikur sa shkruam ne këtu, dhe nuk i kam lexuar. Na shkruan Makin nga Curia, thotë përshëndetje agjen për juve dhe gazetarin e poetin e nderuar Bacin Alil. Jemi e Bacin Lil, thotë jemi të nderuar që ju përcjellim në këto folje me vlera dhe kisha dashur një pyetje nëse kujtohet kur ka shku me aplikue zotri Zoni për gazetar, kush e ka uruar ala pa ditur a është pranuar ajo? Me siguri ka një formacion dikon kjo. Unë nuk e dëgjova fillimin, ose është fjale për Ismetin? Edhe njëherë shkojmi, thotë kështu, jo, në shkruan Makin nga Curia.
Përshëndetje, Agim Gashi për juve dhe gazetarin e poetin dhe të nderuar në Bacin Lill. Dhe të jemi të nderuar që ju përcjellim këtë val me vlera dhe kisha dash një pytje. Nëse i kujtuat kur ka shkuar me apliku, zotriju, zoni për gazetar, kush e ka uruar, alo, pa editur, a është pranuar ajo? Nuk e harroj, unë nuk kisha dëgjuar që është e vërteta, nuk kisha dëgjuar që po hapet Radio Mitrovica. Ka qenë Ismet Tahiraj, ai i cili ende ka u pranuar unë në radio, ka artë unë, ka informuar të Valil, po fillon punën në Radio Mitrovica, shkopi se do me ata të ti mund punosh si gazetar atje. E pastaj kemi qenë në testim, në provim pranues me gojë, edhe me shkrim, dhe i kam dhënë ato provimet, i kam kaluar me të parën, dhe jam pranuar, e shumë lajmi informata kam dhënë nga Skënderë, edhe pa nisë punën, pas punës në shkollë, bile në qytet, merja informatet edhe u dërgoja në Radio Mitrovica. Kurse me 1 mars 1983 kam kaluar atje me punë. Ismet Tahiraj më ka njoftuar se është ndërtuar dhe po fillon punën në Radio Mitrovica. Besoj që është ndoa knasne edhe e Maki që ka marrë këtë përgjegje. Faleminderit, Maki, ne përshëndesim edhe ne për tujt. Po, shkruajmë një shkrim paksa me gjatë, na vjen nga Smail Lushtaku, artisti që jeton në Holandë, miku joni për basket. Faleminderit. Aktori dhe regjisori Smail Lushtaku. Ne përshëndesim edhe ne për Skënderajt. Edhe me Smailin na lidhen shumë kujtime, shumë ndeje, shumë shfaqje që i kemi përcjell tyre, shumë aktivitete rinore në kohën e atëhershme. Atëherë do ta lexoj këtë letër që na ka arritur në redaksinë nga Smaili. Smaili shkruan kështu: "Mirëmbrëma RTV Vlera, dëgjuesit dhe miqtë RTV Vlerës. Mirëmbrëma miku Agim dhe mirë se na erdhë miku, poeti, gazetari, publicisti dhe krijuesi Halil Zoni. Më vjen mirë që po kontaktojmë përmes Radio Vlerës që po na nderon në këtë mbrëmje. Vetëm në kontaktet drejtë për drejta nga vendlindja me mërgatën mundet që të koordinohemi mes veti për të krijuar edhe promovuar vlera. Vetëm komunikimi drejtë për drejtë pa politikë dhe okivoke me zveti mund të nashpije ka arti i mirëfillt, ka e bukura dhe vlera. Kam një pytje për mikun Halil. Çka mendon kur një tajfe bukur e mirë, poetesh dhe shkrimtarësh, përveç që botojnë libra, janë edhe aktivist të devotshëm të partive politike? A mund të vetëm pak të flejmë në një jashtak arti, të flejnë në një jashtak arti dhe politika? Kjo është pyetja e parë. Pyetjen e dytë ta bëjmë mandej se është vazhdon letra. Me mikun Smail jemi shok të vjetër, edhe jemi edhe miq, edhe jemi në kontakt, kështu e shoh se është shumë i drejtë për drejtë në postime, në komente. Unë kam mbyll librin pak për mahi, më shumë për një vend, këtë libër me mahi të shkurta. Perisa partit dikonin që popullit të grindin me zveti edhe të armistsojnë me zveti për parti, unë e kam thënë, e dua drenicën se jam drenicak, por as dukagjini nuk e dua më pak, e dua Kosovën çdo cert vizavi, sepse unë nuk jam në parti. As shkrimtarit, as artistit nuk i ka hije të përzihet në politikë. Shkrimtari artisti është i gjithëve, nuk është i një pjese, nuk është i një partije, nuk është i një grupacioni. Ai duhet jetë i gjithëve. Kjo do të ishte përgjigje e shkurt dhe besoj që më ka kuptuar edhe miku Smail. Gjithsesi që po, faleminderit shumë. Edhe pyetja e dytë është sa lexohet libri në Kosovë, duke i uruar shumë, thotë në fund vetëm të lexoj deri në fund letrën, thotë duke i uruar shumë suksese dhe shëndet të mirë. Një herë të falenderoj që po na ofroni vlera dhe si edhe libra për gjeneratat në vazhdimsi. Njihuni komod në valet e Radio Vlerës dhe një përqafim nga vendi i tulipanëve apo luleve pa aromë, por të bukura për sy. Holanda, Smail Lushtaku.
Po, është një konstatim kështu se o lexohet më pak. Smajlit edhe agimit, edhe dëgjuesve ju kujtohet kur ne ishim në një fargare kush sa po lexon. Kujtohet kur ka qenë biblioteka e Skënderajt, kur ka punuar ai Azir Aslani. Në atë kohë, mërnim librin, aje ka pas një farkartelje, e shënon të titullin, kure more, kure ktheve, edhe bisedonim pastaj me shokët, ja propozonim njëri tjetrit, mërë këtë libër ishte shumë i bukur. Sot nuk është ashtu. Sot lexohet më pak. Në një ndej me miq veteran të arsimit, pensionist, para pak ditësh, tha në shkolla, është problem se fëmijët nuk po dinë tash të shkruajnë dhe me dorë, kretin telefon, në kompjutera, dhe kjo është dëmshme. Për lexim, nuk mund të themi që lexohet fare kohë, ka ata që kanë pasion leximin, ajo është tjetër sen, por si shumic, nuk lexohet shumë. Do që librat i falë, por pas pak ditësh nëse e pyet, ka lexuar diçka nga i libër, e vrenë se nuk e ka hap hiq bilet, një djali me më thëtë mos hen gjuna me mundin tënë edhe me letrën e me librën tja falësh gjithë kujtë që ta gullën pluri ose ta hedhë dikun kontejner, por jepi ati që e lexon edhe falen të rrë. Une nuk po e përmendi se kemi kolege dhe pa të keqë shtu, kam respekt për një poete, ja kom dhuruar librën, por e kishte qenë në natën e zjarëve para një 10 vitesh më shumë në prekazë dhe kanë dëgju poezinë time Baco Kryu që kam është recituar disa vite atje. Edhe pa emër të autorit, po e kishte shkruar një përshtypje për atë poezi shumë të bukur në Facebook edhe i shkruajta privat tash aty kush e ka shkruar, ai nuk e di. Thash po unë a kupton, thash ti hape librin se ta kam dhuruar, ja kisha dhënë librin. Dhe mas e i këmë thonë në kërë e ka hap, thash e pa besushme, thash po ti e ki librin, thash e ke marrë që tri vjetë, kërë e shë atje njim, thash shumë kesë, thash e me të vërtet. Në shletojnë, thash bile e bile. Po, në zori kështë se ra rasti se për ndryshe se kësha përmend, gjithë se ne shkojmë tutje, edhe kemi edhe ndonjë pyetje nga dëgjuesit, po kisha ndërmend diçka. Lil, do shkojmë tek libri sepse mos ju jesim borxh nga pak librat që i ke ato, nëse ka mundësi të kalojmë nga një të shkojmë te libri Mahin nga lufta apo si është një që ke pas, a ke dikun apo po më duket se po e kam librin me Mahin nga lufta, po. Që e kam tituluar pak për Mahi e ma shumë për një mend. Janë disa Mahi të shkurta që unë i kam dëgjuar me veshtmi edhe i kam bajt mend se në luft nuk kam dalu në të mbledh. Më pa të shkruar një koment më heret qëfar shkrintari është kjo që i kam bledh vetëm në për Drenicës, Kadale dhe në për Kosovë. Këto e në Mahi që unë i kam shkruar, i kam bajt mend, i kam pa, i kam përjetu vitin 98-99, atëherë nuk kam shku në Ngjilan me mbledh Mahi të shkurta, po kam marrë aty për aty, që kam ndodh për rreth meje. Ku ju kanë zonë puna, ku jeni qëlluar? Aty për rreth meje, ku po, kam ndodh. Dere sa të gjështi, vetëm të përshëndesim edhe poetin Hasan Elshani që është me ne nga Ljubljana. Falemderit, edhe unë e përshëndes Canin, Nipin, e dashur. Atëherë shkojmë lidhme në do një mahi. Këtë mahi të shkur që e kam këtë liber, e kam dëgjuar për herën e parë prej tash të ndirit Agim Rushitit. Gjatë ofanzives serbe të shtatorit të vitit 1998, ajo nuk qenë ka kjo, në falë, po do të lezoj edhe këte, pasi veqe njësa. Se në ofanzivën e shtatorit unë i kam 3 dit e 3 net në malë, kam fjetë. Gjatë ofanzivës serbe shtatorit të vitet 1998 në malët e Qyshavicës u strehuan shumë familjen nga Drenica. Aty dëgjova këtë dialog. Ka të patë më i shoqe, se dhja zvetë. Nga këla Drenica kam qenë e martuar në Polac, dyja më dejta nga Licë, një muaj në Dubovç, dy muaj në Kolë,
e që 3 dit jemi këtu në bjesh, api din ti, api mërvesh kah, po jam, kah jam une. Kjo ka ndodhë në atë lugun e arabe që i thonin mbi fshatin Koll. Po. Këte që përmende që kam dëgjuar prej Agim Rushitit, gjatë ofanzive se forcëve serbo ketnike në verën e vitin 1998, një familje nga Drenica shkoj në Prishtin, kur u paracit në kshilën e emergjentës, ata pasjeshi ku një list i thonë, e kemi një shtëpi të lirë në kodër të trimave, mund t'ju vendosim nëse doni. Jo, u a kthev Drenicaku, u a me gjeni një shtëpi në kodër të qyqarve, se po të isha trim, unë do t'isha në Drenic e jo këtu. Falënderit. Këtu në këtë libër kam unë edhe disa mahi të vllajit tim, Daudit, a e ka qenë një hokatar shumë i madh, edhe i kam bajt men disa mahi kështu që i ka... Për njëre, desha e kisha ndërmen ta edhe pse nuk është në duket një jetë, me gjitha te... Ashtë pra në luft, ndjesë po, pas. Po, ndjesë pas edhe blavdi për gjitha ta që kanë rënë, po... desha ta përmendim sonte, të kalojmë, sepse më të vërtetë kam njoft dhe ka qenë një tregimtar i humorit dhe krijues i humorit, citatave humoristike shumë ato për ato. Është interesant, askush nuk është hidhur prej tij se e kanë ditë që ajo është pahile, pasherr. Ja, ja. Kur i dalin kontrolla autobusit, i autobusit qerezit, të porzët polacit, i thonë biletën, më juaj në këmë arru të shpija, të porë në fund funit, letel shonë shoferin lërë, kur gjithë hargjan? Të porzët të kjena. Njerë, shkon beka prej Klodërnice, me ndajt e Daudi. A i ka qenë majitari madhë. Në drumbulloshën të gjithë burat e mahalë dhe knaqëshën me muhabete. Kur Daudi e pyet bek, sa dhe në mënajtën, deri sa të knojnë qyqe, i thotaj. Daud e del në borë, janë njësi, ty, beka duen dërtaore, po i bërdet. Vallohi, ndash këna, ndash këka, dhe asë njëtë se kam me lujtë pej vendit. I kam njëtë 30, 40, dhe mahi nga... Në këtë liber kam edhe mahi nga puna, nga puna ime, që... Dërisa unë e dija që shkon puna në radio, dhe gjuësit nuk e dinin endi teknikën, e tash me siguri e dinë se ka dhe shumë radio dhe interneti dhe kanë mësuar. Mirë po, një dit, lajmet e orës 16:50, i lasht në shërit magnetofonit të tekniku kujdesar, e unë erdha më herët në Skënderaj. Hybë një atë kafën aty ku ka qenë në afer fotobashkimit kanë qenë atë djemë të gashi, edhe po pim qaj, atje radioja, në Radio Mitrovic, e kam shkru kështu. Një të shtun isha gazetarë kujdestar në radio, për të arritur më herë shtëpi emisionin gjarit të ditës të orës 16:50 minuta, le ashtë inqizuar në shërit dhe ja dërzova teknikut. Kër arritë në Skënderaj, hymë në disa shokë në qajtore. Në orë 16:50, unë fillova të japë lajmet në radio. Kurse, njërën nga tavolina tjetër më shikonte me abi duke i fërkuar sytë. Apo më bëjnë veshët, apo jeti duke i dhe në lajmet, më tha. Jo, i thash nuk po të bëjnë veshët. Atëherë, apo më bëjnë sytë, apo i edhe ti këtu, më the. E si është e mundur ti këtu edhe atje. Se nuk e dinte se unë i kam lënë lajmet në telefonit. Si thmim kujtuat kërë këneshin këngëtar të shkoj shamra pa me i po, se shamos jenë mrena... Në mëndu se janë aty në kuti dikur. Në radio mëndesha që jenë mrena dikur. Asoni, në përshëndetje dhe përshëndesim edhe ne, unë e bëjë mend, kam qenë më i ri, po a i vinte nga Krajkova, vinte të ne, mi ka pas dajt dhe ka pas halën, dhe aty e bënte një pushim, e pas ta i kam në për Ljubovec, Mitrovic, ka qenë shkollë, kujtoshin me tushën, ka qenë me dhlajnë, kanë qenë shumë pedantë, kanë qenë shumë bukur, të tri, e me tushën ka qenë më e shkurt në 10 post, Hasani është mirë, po shkruan,
jemi në kontakt me te dhe respektoj shumë. Po, falënderit shumë edhe ne e përshëndesim dhe falënderojmë që është me ne në Asanin. Është një vërtet shumë aktiv edhe gjithsesi është një njeri që meriton të respektojmë. Edhe pse s'kam pas fatin të takojmë njëherë gati, jemi kohë ka takojmë, po unë isha në Kosovë, ajer kështë ardhë në Francë, kështu që nuk kemi pas mundësi, po shpresoj që do të takojmë. Është i shoqërueshëm, i respektueshëm. Po, e vërtet. Atëherë, Lil, me siguri, por ti din edhe shumë anekdota, po gjithsesi është një formë cilën e ke aplikuar dhe i bën shumë bukur edhe poezitë ne, do të thonë, duke u frymzuar nga anekdotat e posaçërisht nga Nasreddin Hoxha. A ke ndonjë atë ofër që vërtet kështu pas dëshirë të të gjojmë? Këtu ofër nuk kam, e kam një libër të plot me 100 poezi të shkruar nga anekdotat e Nasreddinit. Nuk e di, është interesant, ndoshta ka ndikuar dhe oda, bisedat që i kemi dëgjuar, tregimet, edhe këta librat e parë kam nga një pjesë me po vargje. Derisa të gjojsh të vetëm, të përshëndesim, në përshëndet edhe Kemal Gashin nga Lioni i Francës, përshëndetje dhe gjusë të rëtë Vlera, përshëndetje Zetri Agim, po ashtu përshëndes edhe Dajen Halilitët. Faleminderit shumë, respekt për Kemal. E përshëndesim edhe vendosë Arbëresha Aliqkajnë, e bra, është dhe në Francë, e përshëndesim e kemi vendose, e urojmë një mbrëmje të bukur në Gjareqicën, po ashtu e përshëndesim, dhe kemi shumë shumë përshëndetje që vërtet vjen keq. Faleminderit shumë, jeni të përshëndetur edhe nga ana ime. Nga ky libër i parë që kam një si kapitull me disa mahi të shkurta, kam një Nasreddini kishte planifikuar një mulli për të ndërtuar. Vuri themelet në një lëndin, po lumë s'kishte në të rrethin. Një ditë e bia bukën jashon, e erdi kesh t'i thot po gabon, i tha, o baba njerëzit kur të vinë, guajt edhe qetë uj, ku dhe t'pinë? O gjatë të bies ja dha hakun, podi që kiqin e drodhi mustakun, rosh me zogë dhe i me mbarë, po pëses me the që ditën e parë. Një tjetër, Nasreddinin ka ndasht të mashtrojnë fëmitë, Nasreddinin e shohin ca qopan, t'ja marrin këpucët të bëjnë plan. Jemi të vegjel e këtu po rrim këtë, mollë që po ishe si arrim dot. Izbati këpucët nuk i lanë tokë, i mori të dyja e lidhi për shokë. Ata u habitën kështu kërë panë, lerin e to këpucët fëmijët i thanë. Po ju shkundi mollë e hani sa të doni, e sa për këpucët ju këtë me këshiloni, malin afër vetës unë gjithë heredua, ku të di pas ta e kram qëtë rruga mua? Edhe një pas i veç hymë të tekto të Nasreddinit, e pas të i vazhdojme të tjera. Nasreddini hipur në mushk, koklartë që ndronë të si krushk, mundohi për frenit të drejtonte, po ajo kryne që nuk e dëgjonte. Pas paku takua me një njeri, për ku e njësur o hoxhe fëndi, besa zdi as vetë ka shkoj, jetë me qaj mushka, ka të dojë. Në shkru në dhe Arbëresha, Liqka e këtët përshëndetje për juve të pranishëm dhe shumë respekt për Zotri Alilzonin, ty Agim dhe gjithë pranishmet. Faleminderit, shumë respekt për neve, përshëndetje për neve, shumë faleminderit që jeni me ne në këto orë, nuk janë të fona, po që jeni me ne. Po, Lili, ki e ke të shofër në dëni nga të libra tjera, po së do të thotë, si pas mendimi tuaj, para se të shkoj me ndoni poezi tuajnë, ku është krimtaria letërare tash në këto kohë, kur vërtet nuk ka ndonjë farë cenzure, të edhin sa ka qenë atëherë problem, jo problem, po sa ndurë ka shkuar një shkrimi jonit që kemi përcjellë në palatin e shtypit, dheri sa ka dalë, do me thonë ka pas redaktor, kërë redaktorin, kërë lektor të... Ka qenë
ka qenë sit e shosh. Po. Shumë kushtot se ka qenë cenzur, mirë, po nuk ka qenë krejt cenzur, ka qenë një rrugë të cilën, në për cilën ka kaluar libri. Dëri vonë ne nuk e kemi ditur bashkë edhe si bëhet libri, tash po e shohim me sy, bile unë jam në kontakt me librin, edhe aty ku bëhet libri, po edhe derisa bëhet, derisa merë formën si libër. Unë merë me lektur të dëshkrimeve të shokve, të miqve, të shkrimtarve, dhe them se këto që ka vinë nuk përdu të lefëtëroa mune, bën, dritiku bën, gati edhe bën, marrin formën e librit, por shoh se dalin libra prej atyre që kanë të holla, edhe i jep formën e librit të shkrimit çfarë të dojaj, çfarë do shkrimi që ka e bën libër me pak para, dhe këmë do këtë kur s'ka qenë malirë të bëhet libër. Ka libër që nuk kanë vlera, ka libër dyqysh disa autor janë garë me vetë vetën t'i bëj 100 tituj, dhe kur bën 100 tituj ati mund të ketë kuantitet, po ma pak ka kualitet. Ka është e kuptushme, natyrshme, se cili nuk e kam baruar fakultetin e gjuhës, po ka edhe prej tyri që bëjnë shumë gabime që nuk dhe duhe. Vjen ke që të them këte. Prandej, është një farkohë, ke lekët bën liber që farë të duash. Nuk ka këshil botus, nuk ka redaksit botimeve kështu, edhe botan kush qka ti teket. Unë para vetës kam edhe një liber të plot, i tëri është me epigrame. Epigramet janë vargje, strofa, që ndrojnë vetëm një strofë dhe ajo të gjitha. Lumë për pavarësim, tash do të kemi regull, kesh do të jetë për ujqit nëse nuk do të ketë mjegull. Shkojnë dorë më dorë, shkojnë derë më derë, vëtoni për neve, ne jemi me vlerë, ne jemi tonë matë mirët, ne do të punojmë për ju, ju veç pikën e se pas, rinë nërhije se na punojmë për ju, e vërtetë është që punojmë për vetën. Fitojnë për vetën, po. Deputeti i ardhshëm, me gruan bën fushat, a i nëod me burat, gruja në salon të gratë. Nga tubimet në tubime, turma njerëzit shkojnë, u do prentimet njëjta nga njerëz në ndryshëm dëgjojnë. Është deputet në parlament, nuk është me mec, po kur nuk flet. Së është me rëndësi, që fare ka shtofin, kahë të frye era, lute e këthen gëzofin. Nina nëna pa shëndet, ti mu bësh deputet, merë me ditje kalevesh, 13 paga i bën për shesh. Nina nëna fleju gëndë, ti mu pëfsh president, presidenta krye parlamentar, mërë po kësa një 10 arsimtar. Për i natë vihres muam vdek djali, për i votat e mija erzajat kali, kundërshtarin. E le partin tënde të ne erdhe vetë, hajde mirë se erdhe, ne të bëjmë deputet. Janë ato levizjat nga partia në partia dhe nuk e pyesin ku ke qenë, as kush ke qenë, as cili ke qenë, po e qesin në sofër të parë. E vërtet. Një palju thonë, hajna, tjetra palju thotë spiuj, që duket hansë e bashku me lugë e me piruj. E tjera, ka tematikat të tjera, për shembol kulturore, ndoshta zdit këndoj, dhe s'kam zë si kushi, po me lakuri që si intime, ekranin plët u ambushi, disa artiste në thojza. Kështu si kemi nisur të bëhemi këngëtar, s'do të ketë më ambise, s'do të ketë lavërtar. Me këngë të lava, disa po presin para, nuk ja varin veshin, përse i përqeshin. Edhe një tjetër, po, Lilë, dere sa të gjesh atje, vetëm të... Arsimore, jo kam para vetës... Po, të mirë, mirë.
arsimore, me tem nga arsimi. Profesori me fakultet, në tregë cigareshet, sepse në vend të ti, laiku rënë kashti, roft Kosova e lirë, zoti e bëftë mirë. Shumë njërës pas lufte, fakultetin e morën, pa i pyetur askush, e kanë fillorën, dhe këta bën fëtë fëtë ministra, zëvens ministra, deputet. Mos u lafdro, urmik, pse po janë djerbisht, fol me fëmit shqip, ja dhe gjermanisht. Mami, pse më shikon me abi, a kam faj unë që shqip nuk di, kam faj unë, a ti e babim thuaj, pse ju me lindet në vend të huaj. Nëzëzve tanë filorën nga qanta ju dhe më shpina, studen t'je bartë një celular dhe 3-4 karmina. Po t'i donë të libra cikur internetin, studenti ka herë dhe t'a kesh fakultetin. Prej një shfat i hyrin messenger, i tha se është lulja po i doli kamer. Kërkon për veturën një mjeshtër të hodhë, po se një kujdestaj një fëmi që kanë shkollë. Ai që është e vërteta, së mbaroj dy fakultete, po ligjeron lënd në shumë universitete. Studentin bibliotek të mësoj e ka më lehtë, në vend që të nxej karigën, nxejet knaqet vetë. Me gëzim po shkoj në punë, i kam dy orë me klasë të parë, se në shtepi u lodha shumë, duke bërë ogar në arë. Këta e në disa epigrame, e dola të ato që i përmendi miku Hamit nga Apria, e kam mik edhe atë edhe vlezrët e ti, u knaq Kosova me ty kek, o kek, minister për jetë që më të shpallim zotri Bek. Kek o kek i dashur të ljumët ne për ty, në e bën 2-4, e shpesh 8-2. Shqyqyr që dille nuk në bën hile, e në bën drit me rezet e veta, se po të kishtë e detuktime si keku, në Kosovë do të në nëzihe jeta. Ka dhe të tjera për kekun, ka dhe të tjera. Lill, falemderit shumë, për në shkruan edhe Isa Gashi, në kushëriri, pra, që jetë në Gjermani, është të përshëndetjet veçanta për shkrimtarin dhe profesorin, e ndëruar Halil Zoni dhe ty kushëri ndëruar Agit. Falem dhe shumë prej sas, të përshëndesim edhe një prej Skënderajt. Agim, shumë po ankohen tash në këto kohë unazat, po thonë, prej unazave si mi mirë. Tëtë faza, si jam mirë me unaza, po tha Ferizi me mbyti kurizi, ta e në veri po vuj nga sheqeri, ta një plak gjithë po vën nga pak. More vjehër gjanë të kam, po e ndajnë punët për bajram, ti bëje dreke në ambelsirat, unë loj gotat e përshqirat. Punën ma të zërshme po e merë, a? Po, po, vetëm pak largohë. I lejnë nga Bruxelli, sa po e mori fiza, i thana si vjetë, nuk o thani pa viza. Që është vishërën pak ma largë, Lili, pak ma largë kamera, bë, mirështë, më falë që po do të më të thonë, për, sepse të nuk e shëhët, je? Po. Është një liber është me epigrame, këj liber përmbyllet me disa fjallë turta, që i kam tituluar fjallë turta me bisht. Fjallëve turta popullore, unë u a kam dhenë edhe nga një bisht. Do të po bëmi tepërt, mund të bisedojmë. Jo, edhe pyetjen nga dëgjuesit. Vetëm vazhdoni. Para zi nuk mohet shtëpia. E le më shteti. Djali ende pa le plisin e ka blej. Çfar plisi morë veturën? Ma për tokë që për tokë, po jo në pasurinë shoqërore. Dita e mirë që jetë me natje, po mund të shohin vetëm ata që zgjohen herët. Duhet larë në një hu nuk lidhen, për ta duhet edhe një hu garde. Në ma prefsh këmishën për e masi tonën, veç materialin zgjër ma pak ma të mirë. Kalip që ta falin mos ja qërdhëmt,
e veturës që vitin e prodhimit se tjetë ndorë. Kur s'ka shi, edhe bresh në është i mirë, e kush që të mos jetë kërmase të të krytë. Kur thonë ka dreza shumë, mos shko asë me kryshet vogëllë. Prej bërshlis keq bishtën e sakicës në të avashtë. Kur ka bubulim, shi ka pak, po e thët t'i fut në barkë. Thonë vlau të fenkrohin, mos e mucë. Hipi ukut e një liqet, pas i s'punon as i fabrikë. Kur të hangë dikuj qëronin, tonin më shepe se të hanë. Pik dardë e bjene ndardë, dhe hanë ata që rinë në hije. Edhe pule qore gjenë do një kukër, nëse kulot ka qeveria. Një dorë lanë tjetërën të dyatë ftyrën, nuk vlenë për të pa ftyrët, se s'kan që ka lajnë. Rishtrend e flënd e foldrejt nëse të ndëgjant dikush. A po me te për të po? Jo, nuk ka problem. Lirësht, veç vazhdo. Aj që ditë të vje, ditë të fshesh gjurëmët, duke ndruar emrin keq menaxhim. Aj që premton shumë, bën pak, kjo vërtetu pas zgjedhjeve. Petullat nuk bën me ujë, po besa as pa ujë. Me mikë ka e pi, pas i s'po fletë me vla. Gruja mundet me shti shejtonin shishe, se me ndjerë mundet gjithkush. Flok gjatë, me ndje shkurt, për tizen për jashta. Kur s'ke kokë, ke këmbë, ama me kokë nuk ecet. Një gurë nuk bën murë, një gurë të thënë krytë. S'mahet shpia me milë hoa, me bukë të foragjis, ata që pritojnë me këty borqë. Punën e sot në mosele për nesër, nëse s'kina i pun tjetër. Djeli është jarganit vërfnit, se për të pasurin edhe bora është e mirë. Lili, ku apo ikë shpejt e kemi, vetëm të lidze shpejt edhe disa përshëndetje kemi dhe... Emre, gjenë, tëjshat duor, kur që kam duor, po kam pas material të paravetjet. Po, gjësëse... Edhe vjen mirë që ka shumë dëgjues, që po në përshëndesin, që po në ndëgjohin, po në përcjellin, edhe ndoshta kemi arrit të themi diçka ma shumë se ata, nuk i kanë këta librët e mi, të më vjen mirë që po të rastin t'jem me gjithë të dëgjues bashkë zante. Gjithë se falënderit shumë për juve, shkruan Bahri Gashi nga Austria, kushëriri për shëndetje për, agim për juve dhe gjithë dëgjuesit e ndëruar të Radio Vlerës për shëndetje të posaqme për të ndëruarin gazetarin, poetin, publicistin e njohur dhe të ndëruar Halil Zoni. Faleminderit shumë për shëndetje për zemërtan nga Skënderaj. E, në shkruan bashtu edhe ke Majl Gashi dhe ka një pyetje më zgabuar se dikun e poshtë, për shëndetja gjem, shpresoj të jeni mirë, po deshta të bëj një pyetje Dajes Lil për Nasradinin. A ka mundësi të di a ka ekzistuar Nasradini e nëse po nga e ka priordhën, po në klasë kom pas o kushun e Nasradinin Lil pa komar. Po ta blen një libër në dorës në Shqipëri, kur isha përpushime... Vesh për thët, vetë se ja i hinon në hake, për thët, vesh për së më thuj që është për i rëzallë. Vashtë... Një, për të abdej një liber në dorës, kur isha në pushime për disa vitesh, dhe të ndrejten, kisha dëgjuarën edhe ma heret shumë anekdotat në Sardinë, po aty kam lexuar edhe shumë të tjera që nuk i kisha dëgjuar derje me atëherë, dhe aty më lini ideja që ta bëj një liber me ato, po t'i kthejnë vargje. Jepet aty një farë shënimi para librës dhe jepen disa shënimi interesante kështu edhe në form humoristike, po deri këtu unë nuk di që ka ekzistu, po flitet edhe te popujt tjerë është aktual, janë aktuale këtu anekdotat e Nasradinit. Nuk dihet këtu saktësisht nga ka qenë, ku ka varë, ku ka lindë, ku ka jetuar, po me siguri, që është ndodhë edhe këto ditë tona, Kemali e përmendi Rezalën, në një kam miqë, janë shumë mirë, s'ka me Rezalë kërkun, po ato
që fyret që i bëjnë të tjeret, u anveshin për shembul rezales. Edhe këtu, edhe tash, disa mahi, unë e kam bërë dhe disa mahi aktuale, që i kam titulluar këtu, me Nasradinin e ri në për Kosovë e Shqipëri, janë mveshur shumë ngjarje, shumë tregime, shumë anekdota, janë mvesh aty. E vërtet, po na shkruan edhe këngëtari Brim Cakan nga Austria, përshëndetje për ju Vagim, dëgjuesit dhe një përshëndetje veçantë për zotëri Alilzonin, edhe pse me vënësi jam kyçim në radio me respekt Brim. Faleminderit, vjen mirë që sa do këto edhe von është me neve dhe ka përshëndetje për zemër të kremë. Është interesant se po nga gjitha situata shtu në Stradini prap nxirret, prap del. Në një vend e kam në vargje, po nuk e kam e libër këtë. Në mbrëmje, gruaja e tij e vendos këmishën e Nasradinit në blitarin, në konopin, në borë që të teret, edhe natën ti duke që i ka hyti kush në borë, edhe gjuën me pushk, kur këshyën me njës, e kishë bo këmishën blosht. Të toj, gru, hajde këshyër, o shqyër që si më konë këmish, të këshyër që ka i pas të po, që ka i kësha po, në të një veti. Ka pas një borç dhe borçliu t'i ka thënë hajde nesër t'ja, t'ja t'a kthej borçin. Dhe ashtu çdo ditë hajde nesër, nesër nuk sosen kur, edhe një ditë nuk qëllon ai aty, shkon borçliu, thotë borçin ka thonë Nasradini sot, do të thotë erdha sot. Thotë nesër, unë e di që ai ka thonë për nesër, po unë do më thonë një përgjigje tjetër. A e shehat guri në borë, thotë po, kur bën rrush çaj guri, hajde me riparet. Kur vjen në Stradini në Bramje, i thot kjo, a ke kusha, kusha të të keni, bërshdia ju të tani që kajtë, te, i thash kur bën që kjo guri rësh, hajde me riparët, e, hajman, no, hajman, me bo guri rësh, ti do të mja këthy bërgjit, e ne strat kur s'nalin. Në ka shkrytër Smojli, në thotë kështu miku jonë dhe vendosi, në Stradini ka egzistuar, thot, ka lindë dhe ka vdekur në Eskiseher të Turqisë. Para një viti, kam vizituar shtëpin dhe varën e ti në Eskisehir, po shkruj ka qashtu, edhe pse shumë kultura supozojnë së është i tyre. Atëherë, më supozojnë, po? E kam lexuar edhe këte, e faleminderit për sqarim nga miku Smail, e kam lexuar këte dhënë kështu, faleminderit shumë, e thash që, edhe janë veshur pastaj. Po, mandej janë bon sa i ska ska turne për këtë botë, na tër ska pas në farmakinës, besoj se ka shumë më mri. Ama janë bërë interesante. Po, me të vërtetë kanë një mençuri në vetë kështu diçka shumë interesante. Po. Megjithatë kanë edhe atë edhe mesazhet e kanë gjëra të përbrenda. Po, sigurisht. Janë shumë Lile, unë e kam më të vërtet smundje kështu në mision, sepse e kështu më patë dhe Fatmir Makulli, kërë erë tha për 2 orë, tha jenë shumë, po kërë i të reguva që e shku më fund, tha qa u bo marë, kërë erë dhëmë. Po, më të vërtet, me ty, nga muj me qëndru edhe në gjithë natën, dheri në fund edhe ma shumë, sepse ki edhe shumë poezi, ki edhe materiale, kemi edhe biseda, edhe gjitha po. Kuha po jetë, po? Ty ulem hapsirë edhe dëgjuesve se këto gjitha deri në mëngjes nuk lexohen, po është e mira që ma prezervuat këtë kohë, të jem me valet e juaja edhe me dëgjuesit kaq të shumë që ishin me ne, na përshëndetin edhe gjithë i përshëndes prej këtu edhe i falenderoj që kanë qëndruar me ne gjatë këtyre orëve. E përshëndesim edhe adiatë Mjalica Mosgabovsh është nga San Luija, thotë përshëndetje nga San Luija, zotëri Agim, falënderëshëm, përshëndetje edhe juve, Ajet Vokshin e përshëndesim, Ahmet Gashi, gjithashtu ka qenë me ne, falënderojmë shumë. Me të vërtetë kemi shumë përshëndetje, vetëm të lexojmë edhe një përshëndetje nga Mitrovica që na shkruan, Mosgabosha po Sania është dëgjuesja jonë në rregull, përshëndetje për poetin e gazetarin e Drenicës, respekt, kaloni bukur. Faleminderit Sania. Faleminderit shumë. Përshëndetje për neve. Edhe s'kisha pas qef me imbet askujt borës, por me të vërtetë ka pas shumë shkrime Lili dhe kam pas shumë probleme i për cilë gjitha. Në Facebook ikun
Po që shtati, ato ngelin dhe ti kime po me siguri janë dikon mbi 500... Faleminderit prej të gjithëve. Mbi 500 komente edhe përshëndetjet që janë bërë më pas këtu janë në Facebook, po i sheh më vonë ato. Shumë faleminderit. Na ngelin atë. Po besoj që u ngelin borx edhe atyre që s'kan qenë me ne, edhe atyre që janë inkuadruar me vonesë, mund ta organizojmë edhe ndonjëherë më vonë, edhe ndonjë mbrëmje kështu që kënaqemi bashkë. Smajli, besoj është duke në përcjellur ende, edhe ti e ke njohur Bilalën edhe kush nuk e ka njohur. Po, që ja. Kemi qenë shok klase 12 vite, pastaj në studime kemi qenë ajnë shkollë në lartë, une në fakultetin filozofik, në grupën e gjuhës, edhe në grupën e gjuhës, pastaj kemi punuar bashkë në shkollën e Polacit, ishte shumë punëtori madhi, zelëshëm dhe organizante aktivitetet lira shumë. Ka qenë i njohur artist në grupin e dramës këtu me ju, me Smajlin, me Dëshmorin, me Heroin, Hamz Jasharin. Kam një dialog të shkurtër që e kam imaginuar me Bilalin, deri sa bisedoni mesenjer për një men, unë e kam këthy në varë gjatë bisedit. Nëse nuk bëmi po, tepër, do të këtë dëgjuar. Me knasi, do të dëgjuar, vetë mërna. Unë i them, o miru shkabashi të njatë jeta. A i thot, o dritor agulli, misët gjeta. Unë vetëm pak u tala. Edhe unë u tala, leta di ma hala. Po ti e vërtet artist. Po dhe ti e shkrimtar e jo sportist. Ty të ljumë të goja, zotit të bekoft, bashk me duazhi edhe ty ashtë të qoftë, më thot. Me të vërtet, Bilalli ka qenë një njëri shumë gazmor, shumë i dashur. Ka pas edhaj, unë ka njëherë me Smajlin kër bisedojmë, kër vetë fundit kemi ranë kontakt. Unë i sjellë shumë kujtime për jetës që kemi pas, do më thonë, për kemi qëndru bashkërajsh dhe shpesher. Kemi qëndru në grupin dramatik bashkë me Bilalin, me Smajlin. Unë pak ma shkurt kam qëndru në atë grup, po gjithës se këta kanë qënë ma gjatë, po i kemi pas edhe meqë, na, ti e ke pas ma vëzë gjeneratës. Smajli ka qenë më shumë në kontakt, kështu me ten, në, po mendoj, në drama, po. Ka qenë shumë në përgaditit të dramave, pas taj në premiera, pas premierave, në ndeja, pas shfaqeve. Bilalli ka qenë pak dembel, ka pritu t'ju jep shumë rëndësi roleve, mirë po e ka pas një aftësi që nuk është bloku, edhe kur ka harru teksin, ai është gjetë edhe ka vazhdu shiku si nuk ka mund të diktoj që nuk është tamam tekst. Shumë i gjenë shumë akon, e ka pas këtë. E vërtet. Lil, me të vërtet, nëse ki edhe diçka krejt në fund, ose jo, para se më shku krejt në fund, më përshëndete, me sa poshtu në edhe në biografin tuaj edhe në atë CV të shkurtë që në asole, në fund të ke, je duke e bërë edhe një liber për mërgjimtarit dhe shumica dhe gjusve janë mërgjimtar. Kisha pos... Me vend gati që sa bukur të kujtua edhe vrejte, mirë është që të informojmë edhe dëgjuesit dhe krijuesit se duke pa se kjo plagë e mërgimit nuk po mbyllet, po veç sa po hapet, dhe duke përcjell jetën fshatra, shtëpitë mbyllura, shkolla po mbyllen, kam shkruar shumë vargje për mërgimin, po edhe kam përcjell se kjo breng i ka frymzuar edhe krijuesit tjerë. Lindi ideja që këto ditë, kur unë po mbush 71 vjetë, ti mbledh 71 vjersha të 71 poetve, ti bëj një vend dhe t'ja ofroj lexuesit në një vend. Më lehtë ka lexuesit t'i gjejë në një vend, se sa ti kërkoj të 71 në përfaqe interneti. Dhe këto libër nuk e kam bërë siç po bëjnë disa kolegë të mi, ti marrin dhe të shkruen messenger shokve, miqve, hajde ma shkruaj një vjersh për këtë, ma shkruaj një vjersh për këtë. Vjersha nuk shkruat kur duash, ti po kur don vjersha të shkruat, kur ajo të vjen. Unë u a kam marrë vjersha, kolegëve, shkrimtarve, dhe pastaj u a kam marrë pëlqimin, i kam thënë, këto vargje më kanë pëlqyer,
ati marë për librin tim dhe mi kanë dhënë, ku a kanë marë dhe fotografit, do del një libër dikun me një 150 faqe me fotografi që të mos u bëj hile dhe të mos me akuzoj askur pse unë i pari apo i dhjeti, kam shkuar në bazë të alfabetit me A shkrimtarët që nisin me A i kam në fillim e deri te ata të fundit. Këtu janë 71 vjersha, 71 autor, 71 poet, të cilët në mënyra të ndryshme, se cili me atë stilin e vet, i qasen teme së mërgimit. Në mesin e 71-ve, ka shumë që janë antarë të lidhës së shkrimtarëve të Kosovës, të Shqipërisë, ka shumë që janë në mërgat, ka në Kanadë, në Amerikë, e gjetim në për Evropë, dhe tash kam marë edhe ndonjë që nuk është në emër shumë i madhë, si kuptat të tjere, të ashtë të gjithë nuk mund të shkëmë, si dritër a goli, si Rifat Kukaj. Por, ju kam dhenë hapsir edhe disa krijuesve më të ri, që edhe ata të kenë një rast një mundësi që të jenë pjesë e një libri me shkrimtarët tjerë më të njohër. Këj liber pritet të dalë, po besoj gjatë këti muaj, por unë edhe kremtoj 71 vjetorë në lindjes, dhe i pres edhe djemët që i kanë nxjerë biletat qysh në vitin e ri, që ata t'jenë për ditëlindjen time. Është edhe tjetër që duhet cekur, këtë libër e financojnë mërgimtarët tanë në ndërmarës, në Gjermani edhe në Sloveni, i gjithë libri do të financohet për e tyre. Në fund, do t'i vendosë logot e firmave të tyre, edhe një falenderim që është të kënga atyre motrë Mustafa, falemderit diaspor, ju bëft zoti malë me borë. Falemderit shumë juve, Lilë, miku e me ndëruar, që gjithë të ko, që ndatë me neve dhe me dëgjusit të shumë të dhe pjesët dërmuse janë mërgjimtarë, dhe e kaluam këtë mbrëmje për ne shumë bukur, shpresoj që edhe ju të mos jeni lodhë shumë. Dhe... Jo, pas pak, une ju falenderoj që ftuat sonte dhe ndatë këtë hapësirë që t'jem në valet e radios tuaj edhe me kaq shumë dëgjues që ishin me neve sonte, të cilët i përshëndes për zemërsisht, ju dëshoj të gjitha të mirat dhe e di se ata ndrat i shohin Kosovë. E është e vërtet të ju keni vini shpesherë, se kanë gjelë shumë gjonat pa i përmend, po vini shpesherë keni pjesën ndërmuset, familjes tuaj, pjesën kryesore, keni edhe krejtësisht, jeni vetëm me shoqen tuaj më duket atje. 17 antari kam në Gjermani, prej tyre 10 një për embesa që porritën atje. Dhe me thonë, edhe ju vini shpeshe, edhe kjo është... Shpeshe, po, në 3 vitet e fundit, 12 muaj i kam në Gjermani të bjenë. Dhe me thonë, një farforme, mënim, ja keni një atë erën e mëshgjimit të dëshinit? Po, sigurisht, po, për ne që jemi rritë, po plakëm në vendlindje, pak disi në tërheqë më shumë edhe ëndrët në vendlindje, po edhe këthimi, edhe pse shumicën e kemi atje, po, në të reqë Andreu, në të reqë Kosova, Vendlindja. Fatëbërsisht e mërgimit është është bo pak ma i letë, se përpara... Jemi në kontakt me telefon, me Viber, me kamera, me fëmijët, ata po rritën duke në shikuar neve kështu edhe kur vinë kështu në vizita, si kur në këshin pa dje, edhe fëmijët sa troha në njohin knaqen. Për ata po thëmë, kemë pak ma letë edhe na tash, sepse po komunikojmë tash, po e shëhë, ju jeni atje tash për momentin po letë, apo ku jeni? E në tjerë? Ne në Francë? Fjallë në gemë, fjallë i madhë në këtë vjeshtë i bënd 30 vjetë në Gjermani, kërë kemi pritë në aeroport pas 5 vitesh, fjallë i vogël, sugari ka qenë atë rëdhe, i ri, ka pa në një plasë aty paravanit, edhe erdhë më tha, babi, hajde këshur, a është këj beni jonë, aq kështë ndryshuar dhe nuk mund të dalon të aj shumë nga fotografi që në i dërgon të herë pasere, edhe nga ajo që është qëjtë gjallë. E, po është, tash ju komunikoni dhe uroj që sa ma shpetë dhe të ata gjithësësit dhe vinë për ditë lindjen tuaj.
Juve shumë faleminderit. Ju uroj edhe shumë shumë vite tjera, ju uroj edhe shumë shumë libra tjerë dhe shëndet mbi të gjitha. Të falenderoj në emër të gjithë dëgjuesve të shumë që na kanë ndjek edhe që do ta ndjekin këtë intervistë edhe mbas të kryet emisionit sepse jet aty, po ne do ta nxjerrim edhe në YouTube. Kështu që edhe një herë të jam shumë mirë njës që ndove këto dy orë bashkarisht me ne dhe me dëgjues të shumë, sepse për mërgatën vërtet është knasi kur kemi njerëz me vlera në mesin tonë, njerëz që na dhurojnë gjona që na largojnë nga përditshmëria, nga rutina që bëjmë këtu në mërgim. Faleminderit shumë Lili edhe herë nga zemra. Ju faleminderit edhe ju mi përgim, suksese radios dhe uroj që çdo ditë më shumë të rritet numri i dëgjuesve, i mërgimtarëve tanë që janë në valet e kësaj radioje dhe që janë në kontakt edhe me krijuesit, me artistët që do t'i kesh mësafir në emisionet e ardhshme. Shumë suksese. Faleminderit shumë, gjithë mirat edhe njëherë, e ne do të ndahemi me ju. Natën e mirë, përshëndetje të gjithë në mërgimtarët ku dhe që ndodhen. Mirë dhe gjushëm, natën e mirë, shumë faleminderit. Ishte miku dhe poeti Halil Zani, cili në falenderoj shumë për kohën që ndau bashkarisht të dashur dëgjues me ne. Po shpresoj që keni kaluar edhe ju bukur, duke ju falenderuar edhe një herë për zemërsisht për vëmendjen, gjithsesi edhe për pyetjet që keni bërë, për shëndetjet e përzemërta që na e keni dhuruar. Ju kërkoj falje gjithë atyre që nuk kam mundur ndoshta të ja u lexoj as për shëndetjet, as ndoshta ka ngel na ka ikë edhe ndonjë pyetje. Por besoj që na mirë kuptoni. Ne do të shkojmë në fund me një këngë nga Liliana Çavolli dhe me këtë këngë do e përmbyllim këtë emision. Dëgjues të nderuar, këtu po ndahemi me ju, më shpresoj se keni kaluar bukur, duke ju falendëruar edhe njëherë dhe duke ju uruar një mbrëmje të bukur edhe një vikend të bukur.
bashkë miru takofshëm në emisionet e tjera. Natën e mirë të dashur bashkëdhëtarë.